Jam edhe ti jam. Po, a ke shpi këtu në Tiranë ti? Jo, do marr. Marr një shpi me qira këtu, ja da redoj vetë. Pse ti s'ke shpi? Unë kam. Po po çfarë? Po për atë po e pyes, ku Po, do do rrish vi ti? unë nga ty, do vi Nëse s'vjen te unë. Nëse s'vjen te unë, ku do rrish? Më duket diçka e të çuditshme. Ç'ke ti rri te Rozi edhe, mos ki merak. Po çfarë halli ke ti? No. Jo ma si no. hall kam Po, knaqësi. unë I need marr shtëpi. my space. Knaqësi kam, betohem, I need sinqerisht. my space. Edhe bash edhe ti pastaj te pallati. E bën me ndrime. A, po. Pastaj vjen poshtë dhe Rebeka me Vjen dhe Livja? Lapçe. Vjen edhe Livi, ja zihen me Livin domethënë, Ama, mos të Jo, bëj. nuk zihet. Po mirë më zemra, okay, E, si i nxjerrin dush ti, në nuk është nominim. problem. E shohim edhe ashtu. A don me po ashtu? Për ca muaj, po, pse jo? Okej. Livja thua më, ato të dyja ishin Po kokë. puna është se ca muaj unë, se dia jam ca Po muaj jo, këtu. se çaj nate do Ah, ketë po jo, Livja me apo Lorën. Edhe bashkë aty ku jeti. Mbaruar Nuk do gjë. bëj Prap na bjen që me nejt bashkë atje. Me Po ardhë merr unë. mendja që mbajnë nata Nikol për gjëra Për kohë. atë po të them. Bashk, bashk. Darët. Po bashk, bashk prap. po. E, po E she si po del prap se prap aty ku po them unë. Jo, se ti nuk do rish aty gjatë gjithë kohës. Kjo rritë la erë, ti ka Po jep një maksimum dhomë do rri la erë. 10 ditë për shembull tani, maksimum. No, Unë në sorry, makinë but I need fle my gjithsesi. space. Do rritë Dajo. Muj vazhdon ajo thot ky flen në makinë, unë e kam thënë për humor. Po, po. La erë ti flen në makinë, ajo thot flen në Ka makinë la tre muaj erë. gjysmë. Më Po është ama se edhe nderëzia. nëse flen në makinë, qelloj bim 2-3 herë dhe flen me mërë gjumi, priton me hym në shtëpi. Po e di mor për humor. Shkon ja është. përmend. Humor është ajo. Po Gerta ka çdo më zemër. Tani s'është jam unë muhabet.